Tashmë do të jemi edhe me basketbollistin e vllaznimit, me Robert Shestonin, që ishte një nga më të mirët të skuadra me Safire. Okej. Okay? Robert, vërtet një lojë shumë e mirë, gjithashtu edhe ti patën një performancë mjaft e mirë. Si mund ta përshkruash lojën ofensive të skuadrës së vllaznimit, gjithashtu edhe defensive? A mendon që loja defensive ishte më e rëndësishme për fitoren e juaj sonte? Gjithmonë loja defensive është më e rëndësishme sepse për një mbrojtës të mirë vjen një sulm i mirë dhe na arritëm me i mbyll pikat e forta të ekipit të Trepçës, si poshtë në qendër dhe sipër me point guardin e tyre. Dhe arritëm me mbyll këto pika dhe pastaj sulmi erdhi vesi rrethoi mbrojtjes. Dhe kjo do të na falënderoj Quren për këtë lojë fantastike, për një mbrojtje fantastike dhe një sulm fantastik, cilën ne punuam si skuadër dhe arritëm të ky rezultat që ne na vjen shumë për qëndrimin në ligë. Cek edhe ti për qëndrimin në ligë, a mund të më përshkruash edhe situatën brenda grupit në ekipor, a mendoni ju si grup që deri në fund mundeni me luftu edhe me u largu nga zona që ju largon nga liga elitare? Sigurisht që ne besojmë të qëndrimi në Super League, gjithë ekipi beson, kjo është ajo për cilën ne jena këtu, për me luftu me qëndrimi në Super League, dhe pse jo mos me tentu ma shumë duke po mundësi që mundena, duke po grupin e djemve që munden me bo shumë mirë, si rritën e bosot, kena dhe tre lojna që janë tre finale për ne, që na vynë shumë. A mendon që edhe ndeshja me Prishtinën, duke ti që skuadra më afërt me juve është e Prishtina, që janë një vetëm një fitore largë, a mendon që fitore ndaj Prishtinës mundet edhe juve mju pru, apo mju afru edhe në playoff, jo vetëm të largohen nga liga? Sigurisht, ne do tentojmë fitore, basi tani kena ndeshën me Suarekën, pasaj me Prishtinën, që ose ne arrim këto dy fitore, ne sigurisht jemi në zonën e play-outit, por duke pa pastaj edhe rezultatet e ekipit të Trepçës, tjerë në përbëdhje direkte jemi në avantazh me to, se jo të mos tentojmë edhe play-offin. Okay, faleminderit shumë, Robert, të uroj sukses në vazhdim, faleminderit.